Këngëtarja malësore me banim në Shtetet e Bashkuara, Valentina Dedvuka Ispaho, tashmë se 13 vjet po qëndron në skenë. Për karrierën e saj muzikore flet intervista në Vi. Të gjithë njerëzit thurin plane për të ardhmen. Të gjithë kanë dëshirë të bëhen dikush, por jo të gjithë do arrin atë që duan. Njëra ndër ata persona që ëndrat e saj i ka bërë realitet është këngëtarja Valentina Dedvuka Ispaho, e cila si fëmijë dhe adoleshente u tregua shumë zonja dhe suksesshme në sportin e tekvandos. Ndërsa sot ka kaluar 13 vite nga kënga e parë që ka kënduar dhe çdo ditë më tepër po punon dhe po bën emër në fushën e muzikës. Kënga e parë që kam kënduar ka qenë me motrat e mia, Djem Vedri Mosu Besoni, dhe jo ndiku 13-14 vite. Sa këngë përmban repertuari juaj? Repertuari im është diku një 19-20 këngë nga albumi im, mirëpo me qenë se këndojmë në përmbrëmje dhe dasma, janë të shumta dhe çdo ditë dalin hite të ndryshme të këngëtarëve, të kolegëve të mi të ndryshëm, dhe ato kërkohen shumë nga publiku jonë shqiptar, kështu që nuk mund ta them një numër sepse çdo ditë dalin disa këngë të ndryshme dhe ato vazhdojnë e bëhen më shumë e shumë. Ndërkohë, cili të zhandër më tepër i përkisni? Në albumet e mija, zhandër jash ma shumë zbavites, mirë po punën e baj ma shumë me këngë populore. Gjatë këtyre 13 viteve, Valentina ka tentuar të jetë prezente në zërin e saj, jo vetëm për t'i argëtuar artë dashisit në këngë të bukura shqipe, por edhe për të ndihmuar shqiptarëve në anë të koncerteve humanitare. Ka marrë pjesë në shumë koncerte humanitare për t'ju ndihmuar të varfërve, që për mua është një gjang shumë e male, mirë po para 2-3 vitesh ka marrë pjesë në defilimin në Manhattan, në 5 Avenue, ku ishin shumë shtete dhe të gjithë tregonin kulturën e tyre, kështu që unë prezentova Shqipërinë me këngëtarët e njohur Gzim Nika dhe Merita Halili. Ndërkohë të flasim pak lidhur me këngët të tuaja, kush i punon ato, me ke bashkëpunoni më tepër, keni duete në të ardhmen që pretendoni për të realizuar? Kam filluar të punoj në fillim me Sokol Gullaj, pastaj kam punuar me Alfred Popa i cili gjendet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam bashkëpunuar me Blero, tashti me Shpat Kasapin, këngët disa janë të shuar nga unë, Gjystja, Jorko Papinqi, kollet e tjerë. Ndërkohë ju jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a mendoni që është vështirë atje një këngëtar të bëjë emër në fushën e muzikës së shqipe apo kërkohet që të vini patjetër në Kosovë dhe në Shqipëri? Nuk është aq e lehtë, mirë po nuk ka aq shumë aktivitete muzikore që bëhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka kështu siç janë festat apo dasmat, mirë po çdo herë duhet të vish këtu të bësh diçka të re dhe të jesh pranë mjeteve shqiptare. Valentina tashmë është një zonjë vërtet, e kompletuar dhe realizuar në çdo pikpamje. Fakti që tashmë është zonja Spaho e bën atë të ndjehet edhe më sigurt, edhe më mbështetur drejt rrugës së saj të bukur të muzikës. Vetëm Spaho, sepse kam ndryshuar mbiemrin, tashti edhe po më bën pak pengesa të kaloj nga Dedvuka i krejt në Spaho, mirë po duhet të kaloj, sepse duhet që njerëzit e më njohin me Spaho. Që të merrem me muzikë, sepse jam e martuar, nuk më pengon fare. Fakti është se bashkëshorti im Niku ka pasion shumë muzikën dhe me përkrah në çdo gjë dhe si të them, më shtyn edhe më shumë se çka dua unë që të punoj me muzikë. Ndërkohë çfarë po punon aktualisht, cilat janë planet më të afërmat tuat? Sa po isha në Zhurmë Show Awards në Kosovë, aty isha aftur si mësafir special, bëna një kanë të cilën ka punuar Shpat Kasapi në Macedoni, po ashtu tashi me ka shurë dhe gjyste vullaj një teksteri dhe po ashtu kam të shkoj në Tiranë për videoklipin e ri. Si çdo këngëtare tjetër, ashtu dhe Valentina premton që në të ardhmen do të jetë gjithmonë pranë shqiptarëve në këngë të bukura shqipe.